Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Pikë. Prej disa vitesh, opozita shqiptare duket se ndodhet në një cikël të përsëritur humbjesh. Ka humbur zgjedhje, ka humbur terren politik dhe pavarësisht denoncimeve të forta ndaj qeverisë, nuk ka arritur të bindë një shumicë të shqiptarëve se mund të jetë alternativë qeverisëse. Pas zgjedhjeve të fundit, brenda Partisë Demokratike është hapur edhe një debat për mënyrën se si duhet të ndryshojë partia, për përgjegjësitë e saj dhe për drejtimin që duhet të marrë. Ajo që nuk bind më është protesta në bulevard, që e nxori zbuluar si armike të popullit të saj dhe opozita ishte e lëkundur në qëndrimet që mbante përballë kësaj çështje. Këtu një fjalë e lëshuar me pretekstin politikisht korrekt e ktheu në qendër të sulmeve të protestuesve që duan të shohin liderin e saj jashtë skenës politike, duke e cilësuar bashkëfajtor të asaj që ndodh me Shqipërinë. Akuza bëhet konkrete kur një zë, një figurë, një qëndrestar i fortë i kësaj force që i dha zemër kauzës opozitare, tentoi të lëvizte nga brenda për të rigjeneruar atë dhe nuk ia doli. U akuzua për bashkëpunim me krimin dhe pasi u harrua investimi e kosto personale politike u la jashtë që të harrohet edhe ai. A do mundet? A do lodhet ai? Apo a do mund të bëjë kompromis në të ardhmen? Na e thotë vetë. Ervin Salianji që ndodhet me mua sonte, mirë se erdhët. Mirë se të gjej dhe suksese. Faleminderit. Kishe munguar me këto analizat. I ke edhe me pikë edhe me ante. I ke pikante. Edhe besoj që është pritur mirë nga publiku ky rikthim në këtë formë. Më pëlqejnë edhe ngacmimet që kishe, ka disa, po themi, disa ribërje të termave do thosha, sepse në hapësirën publike, po themi, disa koncepte hidhen sikur janë të vërteta, pra opozita nuk është Sali Berisha, është përfaqësues, uzurpator i një pjese të opozitës dhe për momentin e uzurpatori që dobëson edhe e ka, po themi, e ka ulur fare nivelin e përfaqësimit të Partisë Demokratike si opozita zyrtare dhe kryesore. Më përpara quhej opozita e vulës kur ishte, po themi, përzgjedhur i tij kryetar, tani është prap një, ky është opozita e kolltukut në një sens, pra si opozitar i kolltukut dhe për të shakas, po themi, është një fatkeqësi për demokratët dhe për Partinë Demokratike që për herë të parë mbas 36 vitesh, mbasi ka humbur zgjedhjet nga 2013 në mënyrë të përsëritur për shkak të Sali Berishës kryesisht, humb edhe sheshat. Pra pasi ka humbur epërsinë morale, pasi ka humbur çdo palë zgjedhje, pasi ka humbur çdo betejë politike me regjimin apo me përfaqësuesin e Partisë Socialiste apo të Rilindjes në 2013, sot ka humbur edhe atë që duhet ishte në fakt përfaqësimi më i rëndësishëm për një parti politike në opozitë, që është përfaqësimi i pakënaqësisë qytetare dhe sheshi. Pra sheshin Partia Demokratike nuk e ka humbur asnjëherë tjetër në 36 vite, sot qytetarët të pakënaqur nga përfaqësimi në tërësi politik, po sidomos nga mungesa e epërsisë morale të opozitës dhe nga ajo që inteligjenca kolektive ka kapur dhe që kërkon, po themi, pastrimin e gjithë klasës politike, ka bërë që Sali Berisha sot të jetë i, po themi, njësuar me Edi Ramën. Për shkak të pushtetit nuk është se ka në një diferencë, pra Edi Rama është autokrat në qeveri, Sali Berisha është autokrat i opozitës dhe e ka kthyer Edi Rama një lloj biznesi personal Shqipërinë. Sali Berisha ka kthyer Partinë Demokratike në një biznes personal, po pa diskutim që për të ardhur tek analiza jote e fillimit, tek editoriale, që unë nuk dorëzohem, do të jam gjithkohë në takime me demokratët. Ka rënë sistemi politik në thelb, pra nuk është se kam humbur në një gjë se nuk pati garë, pra ka humb ai që nuk pranoi të bënte garë me mua, pra Sali Berisha. Nuk bën zgjedhje Edi Rama, një tjetër ngjashmëri në Shqipëri. Nuk bën zgjedhje Sali Berisha, Sali Berisha e përjashton kundërshtarin fare. Pra, jemi në një situatë ku besoj që jo vetëm pakënaqësia, por edhe ndërgjegjësimi i madh shoqëror dhe reagimi i qytetarëve ndaj gjithë këtyre padrejtësive ka bërë që sheshi të jetë plot, apo jo? Zoti Salianji, një veti kaq për t'u vlerësuar tek politikanët shumë të mirë është fakti që mund në krye të bisedës tentojnë ta çojnë në rrjedhën aty ku atyre u intereson, që ju e bëni shumë mirë. E filluat me një lëvdat që unë ju a kthej mbrapsht, por zakonisht ua bëj të ftuarve në fund të intervistës. Dhe pastaj përmendët disa cikle, ku prap brenda atyre fjalive mund të ndërtoja një sërë pikëpyetjesh, të sillja akuza që janë bërë në emrin tuaj, por në fund Sillin e nuk e trembe. Jo, patjetër. Patjetër, unë e di këtë gjë. Unë e di këtë gjë në rastin tuaj. Mirëpo do ndalem te Berisha. Nuk dua të theksoj se përmendët 13 vite humbje. Nuk ishte vetëm Berisha, ishte Basha. Ju akuzuat edhe Bashën në një farë kohe që ishte shkaktari i humbjeve, ndonëse ishit deputet, edhe me atë u promovuat në momentin që ai ishte kryetar, u diskutuat, u shantazhuat, u shatë, u burgosët më vonë teksa mbronit Berishën, por ju Berishën sot e keni ekspozuar. Dje ndërkohë keni qenë bashkudhëtar me të. Dhe natyrshëm pyes në emër të gjithë atyre që sot me të drejtë, sepse të njohësh politikën do të thotë t'i dish të gjitha, por në politikë edhe ata që janë brenda thellë, ndoshta nuk i dinë të gjitha. Ju keni pasur fatin që i keni prekur me dorë shumë sektore të saj dhe edhe skutat e errëta, edhe shumë çka tjetër që dua ta diskutoj më vonë. Kur përmendim Ervin Salianjin, shumë kush e lidh me akuzat, e lidh me ato që turfullojnë nëpër studio televizive sa herë që duan të sulmojnë një element që duket si kërcënues për një logo të madhe. Berisha duhet të largohet se krejt papritur ndryshoi Berisha apo krejt habitshëm ndryshuat ju? Shiko, së pari njëherë thatë në nisje që e nisët me lëvdata. Unë i kam konstatime ato, në fakt. Pra, ju merreni si doni, pra unë kur do doja që unë kur konstatoj një gjë them. Së dyti jam prap në konstatime edhe tek situata e politikës dhe situata e asaj që ka prodhuar, po themi klasa politike, po klasa politike në këto 30 vitet e fundit është Sali Berisha dhe Edi Rama apo jo. Tani me të drejtë ju mund të bëni këto pyetje për një publik i cili është i pavëmendshëm, po unë po e rikthej pak historikun. Unë kam hyrë në politikë duke fituar, pra nga 2013-a edhe sot unë jam nga të paktët deputet, që mos them pak fare, se që kam fituar në zonat elektorale ku kam qenë. Unë kam pas të njëjtën përplasje publike, madje me ish kryetarin e partisë, i vetmi që kam qenë kundër djegjes mandateve dhe bojkotit të zgjedhjeve bashkiake, jam përjashtuar me vendim të një komisioni në vitin 2021 dhe jam rikthyer dhe kam hyrë deputet duke u imponuar nga sallat e qytetarëve demokratëve në Korçë dhe pastaj kam marrë thuajse 10.000 vota në një zonë ku aq votues ka. Dhe kam fituar në zonën elektorale përballë Partisë Socialiste, në një zonë që është e vështirë, siç është Korça. Pra unë kam lënë barazim me 100 vota diferencë, për shembull 2021-shin, vetëm 2 vite më pas shkoi 16.000 vota diferenca. Në 2023-shin kur unë isha në Kavajë dhe si drejtues politik aty fitova. Tani vim tek një element që është shumë i rëndësishëm. Unë nuk kam pas një marrëdhënie as promovimi, as largimi dhe as nuk kam qenë një deputet i Sali Berishës. Pra siç e thash, unë kam qenë deputet i zgjedhur nga qytetarët, nga demokratët. E keni mbajtur Kam mbajtur një qëndrim, i kam kërkuar ish kryetarit të partisë në 2021-shin, sepse politika nuk është mbaj një pozicion kapu mbas karrigës edhe rri gjithë kohën aty. I kam kërkuar përgjegjësi dhe largim, por vendimarrja e tij për të mbajtur një qëndrim, po themi në mbështetje të një vendimarrje të Shteteve të Bashkuara, ka qenë një vendimarrje për mua e drejtë. Dhe unë jam bashkuar me Sali Berishën mbas zgjedhjeve të 6 marsit, në zgjedhje të pjesshme, dhe kam thënë këtë gjë që po e kërkoj edhe sot. Sot e 8 muaj tani. Kam thënë që me qenë se demokratët në shumicë mendojnë që Sali Berisha i bën fitues dhe nuk është problem që ai është non grata, që ka konsum, që ka humbur zgjedhjet kur ka qenë pushtet, që ka 36 vite që e mban Partinë Demokratike, që e ka trajtuar ish kryetarin e partisë si administrator dhe ky si pronar etj etj. Unë po bashkohem vullnetit shumicës demokratëve, apo ja? Ka ndodhur një ngjarje, pra deri në 11 maj të vitit të kaluar, të 2025-s kanë qenë zgjedhjet, unë kam qenë në mbështetje të Partisë Demokratike, sepse demokratët kanë vendos me vot që Sali Berisha kishte shumicën, apo jo? Dhe në politikë, pavarësisht qëndrimeve që keni në moment caktuar, ti nënshtrohesh votimeve dhe prandaj është koncepti i mandatit që bën premtime ai që drejton dhe mbahet përgjegjës për premtimet që ka. Që ka thënë, Sali Berisha premtoi që do ishte non gratën, që do fitonte me Edi Ramën, do ta mundte për 3 muaj, do ta tërhiqte zvarrë javën e parë, do sillte demokratët pushtet, që deputetët do zgjidheshin nga anëtarësia dhe jo nga kulisat dhe kështu me radhë. Nuk mbajti asnjë prej premtimeve. Dhe unë ju drejtova demokratëve dhe ti dhe atij për të bërë garë. Por premtoi edhe një element tjetër që sot është në uzurpim, që nëse do t'i humbte zgjedhjet, pra jo edhe nëse ja vidhnin, pra neni i statutit në Partinë Demokratike thotë nëse Partia Demokratike nuk është forcë qeverisëse pas zgjedhjeve të përgjithshme, kryetari i partisë e humbet mandatin në mënyrë të menjëhershme dhe nuk ka drejtë të rikandidojë. Po, por pra, këtë e justifikoi gjithçka me një proces zgjedhor jo të drejtë. Ka diçka, po pra, po ku thot këtu procesi zgjedhor? Pse në rastin kur ishte Lulzim Basha kryetar partie, nuk vidheshin zgjedhjet, ka dalë Sali Berisha, statusin e parë për masakrën që u quaj 2021, ka qenë ai. Pa cila është diferenca mes atij dhe këtij? Pra politika nuk është, nuk kam ndryshuar as unë as Sali Berisha, njësoj ka qenë ai. Edhe unë njësoj kam qenë parimet e mia. Kam që kur kam hyrë politik 2013-ën që them që duhet rinovohet Partia Demokratike, duhet të hapet drejt njerëzve të rinj, duhet të kthehet merita në parti etj etj. E vetmja gjë është që kanë ndryshuar rrethanat apo jo. Pra unë nuk mund të rri dhe të mbyll syt ndërkohë që Partia Demokratike tretet. Unë të them që po rri tani këtu unë për një karrike, po ç'më duhet, unë nuk jam, unë e kam vokacion, e kam pasion këtë punë. E vërtet. Këtë politikën. E qartë. Tani si të them unë, të them të zezës të bardhë, nuk ja them dot. A ka tjerë që e bëjnë? Po patjetër, po në politikë nëse nuk ka njerëz që kanë guxim, që i qëndrojnë disa parimeve, nuk përmirësohet dot dhe Shqipëria nuk është më një vend i botës tretë. Shikojeni reagimin. Shikoni reagimin e qytetarëve se si sot Sali Berisha me qenë se ra fjala nuk bën dot takim. E dini ju që pavarësisht se kandidoi e bëri këtë betejën publike me mua, Sali Berisha nuk bëri dot takim Fier. Nuk bëri dot takim Berat. Nuk ka bërë takim Gjirokastër, nuk ka bërë takim Kukës, dhe nuk ka bërë takim Shkodër. Dhe Dhe si që nuk i shkojnë Berishës, unë i kam pas sallat plot, po dai pse nuk shkojnë? Sepse ju akuzojnë që ju me ndërhyrjen e krimit i keni kthyer demokratët kundër Berishës. Po shiko, tani nëse do të isha cinik, siç është politika dhe do të ndiqja logjikën e tij, po ka 13 vite që thotë që Edi Rama na mund sepse fuqinë më të madhe elektorale e ka tek ata krimi. Tani thotë që këta janë me mua. Po ik pra të vi PD në pushtet se i pastrojmë. Se e silli do të ju PD në pushtet me këtë kod zgjedhor? Se bëhet jo, jo. se është batut. Pra kjo është një idiotësi e parë, e dyta. Po edhe unë mund të them ku di unë je i lidhur me Al Capone, me El Chapon, me këta. Po çfarë lidhje janë këto? Këto janë budalliqe. Nëse ka një njeri, një politikan që ka denoncuar nga Saranda në Shkodër çdo bandë me emër me mbiemër, kur kanë pas frikë kolegë që nuk janë më deputet, po që kanë qenë Partinë Demokratike, ti përmendin dhe linin konferencat për gjysmë, kam qenë unë. Po unë kam bërë burg për atë punë, sepse kam denoncuar një trafikant ndërkombëtar droge, i cili jetonte i lirë në Shqipëri. Po si mund të bësh mua akuzë që ky është, pra cila ishte akuza për ta kthyer kështu? Se akuza që bëri ky zotria ishte që akuza që bëri Berisha ishte se ishte qesharake. Tha që ka qëndruar në burg, tha me të burgosur. Po me qef, unë do rria me kolosët e mendimit, ku di unë po të ishte gjallë. Po ndoshta kanë Ismail Kadareja, Dritëro Agolli, po në burg të burgosur i tretë, se nuk kam të bëj orë leksioni atje. Nuk kam shkuar, shikoj, nuk kam shkuar në burg me qef. Se është për qesh, po në fakt është për të vënë duart në kokë. Zoti Salianji, ta mendosh në momentin që ju u liruat në qershor, pati një eufori të madhe ndër demokratët, edhe Berisha vet. Ju mikpriti dhe ju mirëpriti. Në cilën pikë e pa që ju filluat të kërcënoni? Kam përshtypjen që frika e tij ka qenë e gjithkohshme gjatë kësaj periudhe, se demokratët nuk kanë mirëpritur edhe tani. Si do dilnit ju prej burgut? Po patjetër, shiko, un kam një bilanc në politikë. Pra kam fituar përballë Edi Ramës, Edi Rama ka qenë në ato zona, ky zotëria ka humbur. Pra ka humbur kur ka qenë qeveri. Po kur ishte në qeveri, kush ja vodhi votat në 2013-ën? Tani të pretendosh që me të njëjtin ekip të vitit 2013 të fitosh në vitin 2025 apo 2026, në fund të ditës është treg edhe politika, ka treg politik. Po cila është oferta që jep Sali Berisha? Është i njëjti ekip, është i njëjta mendësi, janë të njëjtët njerëz. Kur populli vendos që të zgjedhë dikë tjetër apo të refuzojë dikë, ndryshon politika, nuk ndryshon populli. Këta thonë ka fajin populli. Po mirë, pra rri aty. Ai në rregull është, mos e ka kthy në punë personale atë, e ka kthy në biznes. Problemi është te demokratët dhe tek interesi publik. A ka një interes publik këtu? A duhet që opozita dhe Partia Demokratike të mbrojë interesin publik apo duhet mbrojë vetëm interesat e tarafit personal ti. E qartë. Ky është themeli. Sot po bëni mjaftueshëm kohë në një përballje që nuk është e drejtë, sepse përballja e drejtë do ishte kur dy emrat si juaj dhe i zotit Berishës të ishin në një fletë votimi dhe le të votonin demokratët. Le të bënte ç'të donte për të fituar vetë, por në fund të fundit ata të mbanin përgjegjësi për votën që kishin hedhur në atë kuti. Po, edhe të bënte ç'të donte, se ja ka lënë plaku, ose e ka është pronë, jo. Është aset publik ajo, po. Në kuptimin në një logjikë brenda konkurrencës të bënte ç'të donte. Brenda konkurrencës ka ore edhe këto akuzat, po jo lidhja me krimin, jo këto. Këto janë të gjitha akuzat të cilat mund të ishin pjesë e fushatës elektorale. Thuaj ç'të dush edhe lëri të vendosin demokratët. Po nëse ke akuza, shoqëroj edhe me ndonjë provë. Se po të jemi tek lidhja me krimin, për shembull, Sali Berisha ka një vendim sot e kësaj dite të gjykatës britanike që thot Sali Berisha është sanksionuar nga Home Office për shkak të lidhjeve me krimin dhe të përdorimit të krimit të organizuar për të influencuar për interes politik të tij. Tani si t'ia bëjmë kësaj? Se unë s'kam ndonjë gjë, se unë edhe akuzën edhe dënimin e kam për konferencë publike. Tani ky është qëndrimi dhe nga ana tjetër politika duhet të ketë disa parime morale një, po nga ana tjetër ka dhe ligj që i sanksionon, se nuk është pronë private kjo. Bëj unë çfarë du, po rri aty. Po tani rri, pra, po është kthyer kështu si, se e kam thënë njerëz, si azil luksi. Shkon, del aty vet, vjen vërdall, ka se e mban sakrificën e demokratëve në fakt, po e mbajnë me taksa publike. Po ka aty njerëz që i rrinë në rrotull, njerëz që punon, se ka edhe buxhet. Po, por janë ata njerëz që nuk guxojnë ta sfidojnë. Kthehet prapë në shtëpi. Po dhe ai nuk do më shko të por, jo, patjetër që ai edhe mund të mos dojë, po, sepse nuk e kam kur drejtojmë kështu e kam me publikun zotëri. Keni parë ju që kur është rizgjedh, që kur është e ka uzurpuar, po marr termin e tij. Që kur e ka uzurpuar që pas zgjedhjeve faktikisht e ka marr privatizimin. Po rri vetëm aty. Po. Pra as nuk bën një përpjekje për dal, se as nuk e presin, se ku do shkoj. Kur e uzurpon, rri aty, e ka kthyer në një kafaz aty, rri rahat në azil luksi, e mban edhe Rama mirë, pra po kalon në një azil luksi për qef vet. Po ka shkatruar interesin publik, i ka dhënë avantazh të konsiderueshëm Ramës, dhe edhe sot e kësaj dite që ka një presion të madh nga protesta, nëse Sali Berisha do të dorëhiqej, do shpëtonte Partinë Demokratike dhe do i jepte një karburant dhe energji të jashtëzakonshme protestës për të rrëzuar Edi Ramën, nuk zgjaste dot me javë. Pra, ai është sot garancia, Sali Berisha është garancia që Edi Rama të vazhdojë të rrijë në pushtet si autokrati krau tjetër. Dua të ndalemi pak më vonë te kjo pjesë, por le të mbetemi fillimisht te demokratët, e meqense përmendët edhe Ramën, natyrshëm ju bëj pyetjen. Sot mëria juaj më e madhe është se Rama është ka gjatë në pushtet dhe jeni lodhur duke qenë opozitë, duke marrë në konsideratë sa ju desh juve të sakrifikonit nga vetja në radhë të parë për ta kthyer këtë forcë opozitare në pushtet, doni t'ja jepni Partinë Demokratike demokratëve apo thjesht të largoni Berishën nga kreu? Shiko, në politikë që në ditën e parë që kam hyrë, unë kam dashur që të vendosen disa parime. Unë kam qenë në Bashkinë e Tiranës në vitin 2014 dhe kam dhënë dorëheqjen nga avokati i qytetit sapo kam hyrë në Partinë Demokratike për të mos, po themi, shfrytzuar asnjë formë të asaj që është aseti i qytetarëve dhe që paguhesha nga taksat e qytetarëve dhe janë fokusuar 100% tek politika në atë moment dhe tek Partia Demokratike. Pra gjatë gjithë kohës unë kam bërë një përpjekje që politika të jetë ndryshe. Edhe kështu duhet të jetë, edhe për shkak të mendësisë, edhe për shkak të moshës, edhe për shkak të brezit. Pra nuk mund të jetë politika si në kohën e Kuran Isait. Dhe unë nuk kam asnjë mëri dhe asnjë problem se nuk është çështje personale. Këtu ka një, nëse mund të quaj mëri, është që këtu është bllokuar sistemi politik nga dy persona dhe po e mbajnë peng Shqipërinë, duke shpopulluar Shqipërinë, duke abuzuar, duke privatizuar e duke kaluar në pak duar të gjithë pronat, pasuritë publike, asetet e Shqipërisë. Për çfarë? Për interes personal. Dhe duhet vendosur një standard ku vota të përcaktoj sepse është vota. Se vota detyron që nëpërmjet konkurrencës që ka politika, nëpërmjet politikanëve të caktuar, qytetari zgjedh atë që është më i miri. Nëse ti heq votën, si e, prandaj janë të papërgjegjshëm këta. I papërgjegjshëm ky në qeveri se nuk le zgjedhje, i papërgjegjshëm ky tjetri në opozitë se nuk le zgjedhje. Shikoj qëndrimet ti tek protesta, doli ditën e parë, edhe javën e parë ishte kundër, duke bërë protestën copë, organizon Soros, i organizon. Dreqi me të birin. Del tani thotë që ta mbështesin protestën, po ndërkohë kërkesat themelore e protestës është ikë Edi Rama, ikë Sali Berisha. Se s'du të them atë kërkojnë pak më shumë, fakt, po po them pastrimin Por politik ju e keni provuar atë të tyre. Pa, edhe nuk du të hyj asaj se është domeni i drejtësisë në fund ditës, por kërkojnë që këta të dy, pra e kanë kapur me intuit thelbin. Ju në fakt jeni për Rama në burg, Berisha në burg. Po do të thënë në politikë, a duhet të ekzistojë burgosja apo duhet të ekzistojë përgjegjësia më tepër? Shiko, së pari e thash jo vetëm për shkak të eksperiencës, por edhe për shkak të përgjegjshmërisë që kam pasur edhe e kam në, po themi, diskursin publik që unë nuk them ky në burg, ai të vritet, ky të theret. Ora të vendosim rregullat që në konkurrencë të ndershme, të vendosin qytetarët kush është. Pastaj presioni që i bën opinioni publik drejtësisë në këtë rast, ai nuk është punë as e politikanëve as e ekzekutivit kush hyn në burg, se të gjithë mund duan kë kanë kundërshtar ta fusin në burg. Prandaj është një pushtet tjetër që është plotësisht i pavarur, të paktën në letër, i cili vendos se kush ka abuzuar dhe kush nuk ka abuzuar, por që duhet që Edi Rama dhe Sali Berisha të largohet sepse janë bashkë, unë ka 9 muaj që e them këtë, pra e kam nisur shumë përpara se sa të ishte kjo. Ai pushteti tjetër që i referoheni është drejtësia. Po. Drejtësia ju ka burgosur për kallëzim të rrem. A mendoni që keni bërë diçka gabim në atë kauzë? Kam bërë aq mirë sa pak njerëz kanë guxim të bëjnë. Pra, nëse ktheheni sërish në 2018, do e bënit po njësoj. 1000 herë, 1 milion herë, 3 milion herë. Pra, nëse shiko, gjithçka që erdhi nga i denoncim ishte një mirë publike. Pra, një personazh i dënuar me 7 vite 4 muaj burg për trafik ndërkombëtar droge, për shkak të fuqisë së vllait të vet ministër dhe kryetarit të reformës në drejtësi, jetonte i lirë në Shqipëri. Pra, këtu kemi dy standarde apo. Mijëra shqiptarë tjerë burgosen, shkojnë në për burgje, kanë këtë pjesën që gjobiten, mijëra tjerë kanë hyrë se nuk paguajnë dot energjinë, ujin, apo kanë ndërtuar në një stall apo në një oborr. Ky zotëria jetonte i lirë dhe ndërkohë vazhdonte aktivitetin e vet të trafikut. Unë kam bërë denoncim publik për të se kallëzimi i rrem është akuza, po unë s'kam depozituar as kallëzim. Po dhe kallëzim po të duhet do ta kisha depozituar. Kështu që në këtë kuptim denoncimi solli në mirë publike. Ditën që unë bëra denoncimin, brenda ditës ky zotëria u dorëzua. Pra, cila është këtu dëmi që ka pas shoqëria, që unë duhet ta mendoja. Nga ana tjetër ka shumë në politikë të cilët nuk kanë guxim që të denoncojnë o për shkak se konformohen ose për shkak se kanë frikë nga ligji ose se blihen ose se shantazhohen. Unë nuk e kam atë problem. Dhe për shkak se mua nuk as më shantazhonin dot, as më kapin, as më s'bënin dot asnjë lloj forme, as më impresionojnë dot me ndonjë lloj gjë, gjetën një formë që të hiqnin mandatin dhe të ndalonin kandidimin. Sepse unë do kisha pasur prapë rezultat shumë mirë në zgjedhjet e vitit 2025. Ju e dini që unë jam i vetmi deputet i Partisë Demokratike i dënuar me burg për kallëzim. Ka pas aty ish ministra, drejtor të përgjithshëm, ka akuza pafund për ata, apo, se nuk jam unë që merrem me kolegë, po keni parë të ketë ndonjë lloj Deri më sot jo. Madje edhe Agron Shehaj ishte i fundit që e fitoi atë kauzë, kur vjen puna tek akuza. E kupton, kështu që kjo është një gjë që duket qartësisht se cili ka qenë qëllimi, pastaj trupa gjyqësore që përbëj nga një ish përfaqësues i Partisë Socialiste në KQZ i cili u promovua, siç e thash unë, gjatë dënimit, shkoi në gjykatë lart, nga kunata e zëvendës kryeministres që u promovua u bë kryetare e gjykatës së apelit dhe një gjyqtare tjetër e cila ka aplikuar bashkëshortin vet për gjykatë kushtetuese. Pra, është kaq e bie kaq herë si gjë sa ç'a të them. Në fakt, zoti Salianji, akuzat tuaja nuk e lan pa dhimbje koke qeverinë asë kohe dhe mbi të gjitha zotin Fatmir Xhafaj, i cili pati edhe kosto politike, pozicionet që mbante, i vëllai u përball me drejtësinë edhe shumë çka. Mendoni që kryesisht ishte një inat personal i zotit Xhafajt apo u bë si kauzë e mazhorancës që të mbyllnin gojën? Kam përshtypjen që ka qenë një përfshirje pa diskutime e Edi Ramës. Pra, ky e ka kthy personale patjetër, pra influenca një personi që ka qenë kryetari i reformës drejtësi dhe ministri i brendshëm që dha dorëheqjen mbas këtij. Skandali pa diskutim që ka pasur tentakulat edhe lidhjet e veta, por pa mbështetjen e kryeministrit nuk ka asnjë shans që të ndodhte. Kështu që ka qenë një, po themi, një inat primitiv i kthyer me mjete jo politike, se përdorësh gjyqësorin për të eliminuar përkohësisht kundërshtare. Kjo është, ku di unë, të Po pse dalësh duhet ta bënte për Xhafajn këtë? Dua të dalësh them të dalësh me thika. Rama ka pasur edhe ministra të tjerë të brendshëm, sikurse ishte Tahiri që u përfshi me Po e çështjen kam e denoncuar kushërinjve të ata. tij. Apo. Kam qenë E, pra. Shiko, ka një gjë. Edhe në rastin e ish ministrit tjetër, pra Tahirit. Unë kam hyrë në parcela me kanabis për të denoncuar kanabizimin. Kam denoncuar fushat në lumin e Vlorës duke nxjerrë video në atë kohë nga sipër të bëra nga Guardia di Finanza. Pra, nuk është se ka qenë i pari këtu, nga bërë denoncimet në çdo rast. Pra keni bërë shumë armiq në politikë, zoti. Këtu ka qenë, kam bërë detyrën. Pra unë nuk kam shpifur për njeri, apo nuk kam bërë, po themi, diçka për inat personal. Nëse unë kam vendosur kufi ligjin, moralin publik dhe interesin publik. Që ky ka qenë parimi që më ka udhëhequr dhe më udhëheq në fakt në politikë, pa pyetur për kostot. Kosto e madhe, e them unë këtë gjë pa parë nga diskutim. jashtë. Por kjo kosto nuk u faktorizua dhe kur them faktorizua jo vetëm për emrin tuaj, por edhe për Partinë Demokratike, për të cilën keni dhënë aq shumë. Ju keni pasur kontakte të afërta, takime, keni pohuar vetë edhe në intervista të tjera me zotin Berisha në zyrën e tij edhe bisedat e vazhdueshme. Sot kur ka ndodhur shumë çka, personalisht uroj që të mbetet këtu dhe lufta politike të bëhet në skenën politike. Ju ndjeni i tradhtuar nga Berisha? Po jo, mos, unë nuk kam qenë martesë me të, unë jam politik. Se e Edhe prisnit në politikë diçka të nuk kam tillë? prit, shiko, ky koncepti i tradhtisë ka të bëjë me, ku di unë, me njerëz që kanë përfshirje emocionale, ku di unë, miqësi, dashuri etj etj. Po unë kam qenë politik, kam qenë bashkëpunim. Pra unë kam aksionet e mia, kam kontributin tim politik, kam mbështetësit e mi, kam idetë e mia. Nuk kam prit asnjë gjë, unë nuk pres që në politik të vi dikush edhe të pres me petale apo të thotë që shyqyr se ti jemi mirë. Unë pres që të respektohet ligji dhe të respektohen disa norma që janë vendosur, që janë të gjithë pranuara në demokraci, nëse do të ishim. Pra nuk kam asnjë Nuk ka inate ndjeshmëri, personale. asnjë sentiment. E qartë. As pak, nuk më bën përshtypje fare. Nëse është kështu, nëse duhet të funksionojë e drejta që kërkoni ju, të respektohet statuti e shumë çka. Unë ju pyes, nëse Berisha ju merr në telefon dhe ju thot Ervin, ejani, të ulemi, të flasim për partinë. Ju e pranoni të shkoni të uleni me të sërish? Shiko, unë nuk kam problem të flas me askënd, përveç Edi Ramës. Pavarësisht gjithçka e. Po patjetër, dhe do t'i thosha të njëjtën gjë që kam thënë publik, që do t'i thosha Sali Berishës në takim, të njëjtën gjë që kam thënë edhe në publik, ja kam thënë edhe në personale, se unë nuk them një gjë në po themi takim privat edhe një gjë tjetër në publik. Që të shpëtojë Partia Demokratike, duhet që Sali Berisha të dorëhiqet dhe të japi mundësinë që të ketë garë të lirë, të ndershme dhe të barabartë, dhe pa diskutim të vlerësohet kontributi i tij në të kaluarën. Unë nuk po them që nuk ka pas kontribut Sali Berisha në 36 vite. Por në vitet e fundit është kthyer në një barrë të papërballueshme që po e çon Partinë Demokratike në faliment, se po e them në term, pra po e çon Partinë Demokratike në pikën më të ulët të saj. S'kam asnjë problem unë në politikë të nuk është se ka smundje po ule me njerëzit. Madje e kundërta. Nëse nuk diskuton ka probleme, po nuk është se kam ndonjë ndryshim në qëndrimin tim. Pra, thënë këtë, ju nuk do donit të ktheheshit në Partinë Demokratike për sa kohë që Berisha do jetë në krye të saj. Po nuk ka lidhje, unë jap kontributin, unë me demokratët jam. Unë Jo, kam të njëjtin- dakor, unë kam të njëjtin. por nëse Berisha në unë këto kam të kushte njëjtin sot, ai do qëndrim. ju marrë si kreu i Partisë Demokratike. Ju nuk e pranoni, vetëm se ai është në krye. Po nuk është punë e pranoj se pranoj, unë nuk ka pas garë. Ai për shkak të ligjit është. Për shkak të parimeve nuk është dhe po e tregon se nuk është biznes edhe more regjistrove në emrin tënd e ke aty. Puna është të ndjekin njerëzit, nuk e ndjekin me njerëzit. Pra ti çfarë të bëj unë, të mbyll syt? Jo, nuk po them Çfarë do them në këtë përkundrazi. rast? Përkundrazi. Shiko. Unë dua t'ju pyes. Që të përgjigjem drejt për drejt. Unë nuk bëj asnjë kompromis për interes personal, zero. Kam bajt edhe kosto për këtë punë. Nuk e bëj këtë për interes personal, nëse nuk shikoj që ka interes publik. Interesi publik sot është që të largohet Edi Rama. Interesi publik sot, imediat, është që Sali Berisha të hapi krahun që të largohet Edi Rama, se është garancia kryesore që mban Edi Rama në pushtet. Tani unë kur them këtë, si të them, të vetë edhe unë për një vend pune. Por bashkë ne bëjmë një gjë dy po E qartë, por në fillim më thatë që unë e mbështeta Berishën se e pash që pavarësisht se ishte non grata, demokratët e shihnin atë si mundësinë e vetme për të mposhtur Ramën. Sepse ka pas një gjë që ka qenë parimore. Ka pas vot. Nëse Sali Berisha do fitonte me zgjedhje dhe demokratët do mendonin prapë që Sali Berisha i çonte në fitore, unë do të rriqesha në pozicionin tim dhe do mbaja qëndrimet e mia. E dini çfarë më tha Luciano Boçi këtë të hënë në këtë studio? Jo, nuk e di se që ai ndryshon qëndrimet. Gara se e ka mik. Me një kandidat, do të thënë gara me veten është shumë herë më e vështirë se sa gara përballë një konkurrenti. Çfarë të them tani? Pra cila është pyetja? Kjo se e ka mik pavarësisht disa qëndrimeve që unë nuk kam prit që ti ketë një njeri që vjen nga bota akademike. S'pari një herë mua më vjen shumë. Nga kush tjetër? Mua më vjen shumë, jo, nuk e kam zhgënjim, nuk po mbaj qëndrimet e mi. Keni parë që kanë shkelur parimet e veta? A t'ju them një gjë qartë, do të them për te miqësisë që kam unë me të. U bë një garë në Partinë Demokratike. Dhe u largua i vetmi njeri që ka një profil publik. U larguan dy në fakt. Po besoj ju më mirë se sa unë e dini pse u largua Luciano. Jo, unë po të them këtë gjë, jo, unë nuk di, unë di këtë gjë. Di që u largua Luciano Boçi, që ka dalë fitues në Shkodër dhe vjen nga bota akademike dhe ka vota personale. Në 2021 ka marrë thuajse 11.000 vota. Dhe u largua një personalitet tjetër që të paktën nuk ka ndonjë akuzë, që është Oerdi i Durrësit. Oerdi u tërhoq. Dhe tani shkon Luciano i shkoi garës deri në fund. Po them çfarë prodhoi pra. Hoqi dy personalitete, sa janë personalitete të zgjathës. Nuk ka rëndësi çfarë qëndrime kanë tjerët. Dhe ndërkohë solli disa njerëz që janë provuar në votime edhe në lista të hapura, disa nuk kanë kalu dot primare, disa tjerë nuk kanë kalu dot as numrin e sa fton dikush për listën e dasmës. A duhet të presim që nesër dhe Luciano të jetë bashkëpunëtor me Në këtë kuptim unë në them këtë gjë që më vjen mirë që Luciano e thot këtë, që gara me veten është e vështirë, shumë e vështirë është për tu vetë përmirësuar edhe për të qenë dinjitoz, se ta kalon vetja. Pra, vjen vetja që këte edhe ta kalon. Ti e këtu, vetja del te nga krahu tjetër edhe ta kalon ose mbetet mbrapa dhe duhet të jetë pak kështu. Se po te procesi po e them për shaka ka të drejtë në këtë rast, ka të drejtë. Por në rastin e tij është bërë një padrejtësi në atë që në politik janë parime që nuk shkelen, pra i ka dalë më mirë se sa të tjerët në qarkun që ka drejtuar, ka mbështetje lokale të konsiderueshme dhe ka thyer herë në vitin 2021. Dhe po ashtu është një personalitet që vjen nga bota akademike që Partinë Demokratike e ndëron. Në këtë rast qëndrimi i tij vlen po ashtu. Kur e nisët lëvizjen për rigjenerimin e Partisë Demokratike, asokohe në intervistë më thatë që kjo nuk bëhet se unë dua të jem kryetar i Partisë Demokratike, por dua një Parti Demokratike më të fortë. Por në zgjedhjet e Partisë Demokratike, ju dorëzuat aplikimin për të qenë në garë për kreun e Partisë Demokratike. Ndryshuat mendje? Shiko, siç ta kam thënë atëherë dhe siç e kam thënë publik në nisje, unë nisa një lëvizje për të forcuar, për ta përmirësuar dhe për të vendosur ato parimet që unë i kam thënë të meritës. Dhe në gjitha qarqet, morët mbështetje, çdo cep, po masive. Pash këtë rezistencën edhe turrjen edhe përpjekjen për të më tërheq, për të më intimiduar, për të bërë këto akuzat, për të hedhur baltë etj etj. Dhe duke qenë se nuk pati njerëz tjerë të cilët të kishin guximin për t'u përballë, pa diskutim që duke parë mbështetjen, duke parë po themi rrethanat, unë hyra në garë dhe nuk pati garë. Por po të kishte garë, unë jam i bindur që do të isha fitues në zgjedhjet e brendshme në Partinë Demokratike. Pra ju doni të jeni kryetari i Partisë Demokratike? Pa diskutim, unë e shpalla publikisht dhe në takimet në gjithë takimet e tjera, jo, në 6 fundet e kam thënë në çdo cep. Pra, si kryetari i Partisë Demokratike, unë do të bëja komplet kundërtën e këtyre që ka bërë dhe që po bën Sali Berisha. Dhe Partia Demokratike do të ishte shumë shpejt pushtet. Atëherë, meqense dhe do të kishte një ndryshim rrënjësor të mënyrës se si konceptohet politika, sepse Partia Demokratike është si ajo puna që shi rrushi rrushin edhe. Bëhet verë pastaj. Në rregull. Pra, ose musht. Këta janë njësoj. Njëri bën të njëjtën gjë, tjetri bën të njëjtën gjë. Nëse nuk ka epërsi morale, e kam përsërit një herë, opozita të vetme forcë që ka në krahasim me qeverinë është epërsia morale. Nëse ti e po njësoj si qeveria, sillesh njësoj, nuk bën zgjedhje njësoj, vjet zgjedhjet e brendshme njësoj, zgjedh deputetët në të njëjtën mënyrë, mbajnë të njëjtën gjuhë politike, nuk e guxim ti përmendësh ata që quhen oligark apo të korruptuar njësoj, rri vetëm në zyrë pa dalë në terren, atëherë njësoj, diskutim. E qartë. Sot, zoti Salianji, a jeni gati që për hir të Partisë Demokratike ti shkoni deri në fund të luftës me Berishën për kreun e saj, edhe pse ndoshta kjo do të thotë që nesër të dilni nga Partia Demokratike? Po nuk ka diskutim që nuk triqe më, shiko. Kjo puna del edhe hyn. Ku të dalësh aty, se kjo politika bëhet në publik. Po, por nëse kemi parë kaq sulm deri tani, do të ketë më shumë nesër. Edhe jam impresionuar apo? Jo, këtë dua të di, nëse impresionohet. Po unë marr, po të jam për qeshur, më çfarë të them, ka qëndruar në burg me të burgosur. Çfarë të them unë këtu tani? Tani kjo është, jo, kam qëndruar me akademik, po ka qefi jam unë aty. Pra janë ca akuza, e kam mbështet në Shkodër kryetari i bashkisë. Kryetari i bashkisë ndërkohë të Shkodrës, ky Beci, pavarësisht se është me akuza për korrupsion, Sali Berisha nuk e përmend asnjëherë. Se dini që ka pas drejtor të fondit të zhvillimit. Patjetër. Pra ka drejtori Sali e promovoi. Drejtori Sali Berishës, si e promovoi? Ka qenë administrator i fondeve më të mëdha në kohën e Partisë Demokratike, ka dalë aty në për konventa për njëri afër të tij. Tani si mund, unë e kam denoncuar atë, po denoncoj prap. Po dali ky, pse nuk e përmend? Ishte fushatë, kishte në fushatë elektorale përballë kandidatit ton, Bardh Spahis, nuk e përmendën njëra ata, duke sikur ishin më shumë me këtë se sa me Bardhën. Tani si mund të thjesh, shkoja unë në Korçë, e ka organizuar krim organizuar. Po më gjetën kush janë krim të organizuar në Korçë. Po ta gjejnë një more, sepse edhe të themi që ore, ky krimi e gjetën pak, aty s'ka krim të organizuar njëri. Imagjino që më organizojnë takimet mua këta. Se krimi organizuar organizon të organizuarën. Pra këto janë pastaj shenja dëshpërimi. Edhe besoj që njerëzit e kuptojnë, prandaj këtu është qesharak, prandaj nuk ka besueshmëri. E qartë. Se ça thot një gjë, ero në qershor, fillim qershorit, fund qershorit, kriminal. Tradhtar, armik, kriminal, kriminali, i keni të gjitha. Tani shyqyr se duhen të gjitha në Shqipëri. Kam dy çështje të fundit, se e di që edhe ju keni aktivitete të tjera që pasojnë. Nëse ju jepet një mundësi të rrëzoni Edi Ramën ose të rrëzoni Berishën, kë do zgjidhnit? Po Edi Ramën, po, pa diskutim. Unë mendoj që Sali Berisha duhet larguar për të rrëzuar Edi Ramën. Nëse Sali Berisha e rrëzon Edi Ramën, unë do ta mbështesja nga mëngjesi në darkë, siç e kam bërë. E kam bërë pa pas asnjë lloj kufizimi, qoftë në kosto, qoftë në energji, qoftë në gjithçka. Pra, Shqipëria dhe shqiptarët duan që të largohet Edi Rama, sepse ka kap gjithë institucionet dhe nënshtrojnë vullnetin e tij. Sali Berisha është, po themi, kambalec apo siguresë e Edi Ramës për të qëndruar në pushtet, unë prandaj them që duhet largohet. Po është vërtet ajo që tha Elisa Spiropali, që ju jeni denoncuesi dhe garantuesi më i madh i Edi Ramës? Po që është garantues, kjo është e dukshme. Pra, që po garanton pushtetin e Edi Ramës është evidente dhe nuk ka njeri, besoj, në Shqipëri që nuk e di. Dhe ata që mbështesin flasin për biseda personale të njëjtën gjë që ne e themi, kemi guximin ta themi në publik, pra nuk është se ka ndonjë, është një lloj sekreti publik në gjithë Shqipërinë. Le ta lëm sekret publik. Edi Rama gjatë kësaj kohe ndërkohë po sheh cilin do personazh që Berisha dhe të tij të shpallin armik të afrojnë në qeverisje. A kanë tentuar të jenë në kontakt me ju? Jo Rama vetë, se unë e di që ju nuk e lejoni Ramën të afrohet. Së pari unë jam kundërshtar me të gjithë forcën time ndaj regjimit, pra nuk ka se si të vide unë, do ishte fyerje nëse guxonin që të vinin. Pra, kjo nuk ka asnjë diskutim, as i pyetje, as nuk i shkon në mendje askujt që të bëj këtë. Ndërkohë që për persona që kanë pasur funksione në Partinë Demokratike, ju i keni ke qenë promovuar nga Berisha. E pa herën e fundit për të kuptuar thelbin. Pra, në vend që të merret me politik, Sali Berisha është kthyer zëdhënësi i Edi Ramës. 2 ditë më parë tha që do heqi Peleshin. Pra, Rama tani e ka dhënë Berishës këtë, ti thot. Tha do heqi Peleshin këtu, do bëj ballën këtu, pra dhe ndryshimet qeverin për ton ti thot Rama, ja thot, ti thot përpara doktore. Po ç'ke, çfarë politike është kjo? Do iki ky, do vijë. Ç'pun kemi atë, ne duam të heqim Edi Ramën. Aty brenda kushdo që të lviz, janë të gjithë njësoj. Dhe nga ana tjetër ka një gjë për të thënë qartësisht, për te po themi batutës, që nëse nuk ka meritokraci dhe i shkatron. Po themi, karrierat politike në mënyrë të padrejtë brenda partisë, secili pastaj kthehet në një inat personal dhe ka hyrë në këtë ciklin që ka hyrë. Pra, nëse merr njerëz pa të drejtë, i emëron diku, ai nuk e ndjen peshën e pozicionit dhe të largohet, por edhe nëse dikush që meriton një funksion caktuar, ti e largon me pa drejtë dhe ai mendon që padrejtësinë e vet duhet ta kthej këtu, pastaj marrin kosto demokratët dhe unë nuk jam për këtë, por janë të gjitha largimet, janë kosto personale e Sali Berishës dhe njerëzve rreth rrotull që duan partinë ta mbajnë për interesa personale. Zoti Salianji, ekziston një parim ekonomik që duhet bëhet shumë keq që të fillojë të bëhet mirë. Dhe faktin që politika ndodhet në pikat e saj më të ulta, nuk e pranoj unë, e pranoj në ata që e njohin politikën në themele, ata që prej vitesh janë politikan klasi. Ju jeni një ndër figurat më të spikatura të momentit dhe do apo nuk do një forcë politike, me siguri ju peshën e keni në elektorat, e keni në mbështetje, e keni në prova konkrete, si kurse ndodhi me rastin e Kavajës, sepse po i afrohemi 2027-ës dhe me Kavajën ju prap treguat që e keni atë mbështetje për sa kohë që është e vetmja bashki ku nuk u desh të bëheshin as zgjedhje brenda Partisë Demokratike, se çdo gjë ishte në rregull ashtu sikurse ju e kishit lënë me atë formacion fitues. Gjithçka është gati. Në zgjedhjet e 2027-ës Salianji ku do jetë? Shiko, po do jemi prap deri në zgjedhje, por unë di të them që do jem prap në aktivitet në periudhë, siç kam qenë takime, jo shumë, nuk kam pasur shumë, po themi, ekspozim publik për t'i lënë vëmendjen protestës. Sepse rrezikoni demokratët? Në këtë rast. Jo, e kam lënë për ta pasur vëmendjen edhe për të qenë fokusi tek protesta dhe shumë mbështetës të mit kanë qenë edhe janë aty. Por pa diskutim që do jem në aktivitet nga shtatori e mbrapa, siç edhe tani duke komunikuar me publikun edhe me demokratët, që politika është në gjendjen më të keqe, është jo vetëm kaq, por nuk ka politikë në Shqipëri për momentin. Pra, ka rënë sistemi dhe nuk ka as zgjedhje, nuk ka as institucione, ka vetëm jemi në mjete parapolitike, pra kush është më i fortë i vendos. Nuk ka më epërsi të argumentit, por ka epërsi të forcës, nuk ka më debat publik edhe përballje me argumentat edhe me bilancin që ke me premtimet, po ka thuaj një gjë sot, thuaj një gjë nesër, por siç më tha dikush, Shqipëria është në gjendje fatkeqësisht që thonë që shpresa vdes e fundit janë njerëzit në këtë, po dikush kishte shkuar akoma më keq, thash shpresa vdes e fundit apo prap vdes, ky tersi që nga i pavdekshëm, kupton? Po duket sikur është një lloj depresioni shoqëria që shpresoj që ta kaloj edhe unë besoj që të bëhet më mirë duke luftuar gjithë më shumë. Unë uroj që të bëhet më mirë. Faleminderit që ishit sonte këtu. Ishte Është një kënaqësi shumë e madhe t'ju kem edhe sukses në shtator, ne do shihemi patjetër prap. Mos u largoni, pas pak do të flasim për çfarë po ndodh konkretisht me monedhën më të re botërore, BEK, apo atë që quhet shteti Bektashi. Na ndiqni.